Shqipëria dhe Portugalia do të zbresin të hënën në Elbasan Arena për të kërkuar fitoren. Një fakt i tillë është konfirmuar nga trajnerët e të dy skuadrave në konferencat respektive për shtyp. Gjani dhe Bjazi thekson se kuqezit nuk do të luajnë për një pikë, edhe pse ajo u bën punë. Non accettiamo mai di partire per pareggiare, non lo accetteremo. Shqipëria do të luaj për 3 pikë. Nuk do të mbledhemi në mbrojtje thjesht për të tentuar për të marrë një barazim. Logjikisht edhe një pikë na bën punë, por në fush nuk do të hyjmë me idenë për të mbrojtur barazimin. Do të ishte vrasëse, mendoj unë. Nuk kam çfarë të flas për kundërshtarin. Dihet që ata janë më lart, por edhe Portugalia ka pikët e dobta dhe ne duhet të shfrytëzojmë momentet tona. Kam besim se do të shënojmë, pastaj të shohim se si do të rrjedhin gjërat. Italiani ka bërë edhe një batut kur është pyetur se si mendon ta frenoj yllin portugez Ronaldo. Per Ronaldo riguardo Per Ronaldo nuk ka menduar diçka ndryshe nga lojtarët e tjerë, sepse Portugalia ka edhe shumë lojtarë të tjerë të mirë, por me që kanë votuar herën e fundit Ronaldo për topin e ardhmë, nesër ai duhet të tregohet i mirë. Ndryshe do të votoj Messi në radhën tjetër. Në anën tjetër, trajneri portugez Fernando Santos thotë se Shqipëria është shumë e motivuar, sidomos edhe pas barazimit të fundit ndaj Danimarkës, por përsëri të luajnë vetëm për 3 pikshin. Në Dinamarkë ekipet do bëni votues si rivalë. Do të jetë vështirë kundër Shqipërisë. Ata vinë me moral të lartë dhe të karikuar pas pikës së marrë në Danimarkë dhe duke qenë se kanë shanse për të kualifikuar direkt në finalet e Europianit, janë shumë të motivuar. E vlerësoj Shqipërinë. Mjafton të shohësh ecurinë që kanë ata gjatë ndeshjeve eliminatore. Jo vetëm që nuk kanë humbur asnjë ndeshje, por luajnë fort dhe kanë një grup kompakt. Jo më kot. Ata na mundën edhe në ndeshjen e parë, por kjo tashmë i përket së shkuarës. Sfida përcaktuese për ecurinë të dyja skuadrave në grupin I luhet të hënë në orën 20:45.